muda, pode mudar. Falëndroni Allahun e madh që ju ka bu muslimanat. Wallahi, kjo është begati që nuk krahasohet, nuk barazohet me të begatijat. Po të është udhëzimi i Allahut edhe Islami në bazë të raporteve me Muhammedin s.a.s. do të është agja i pari nga muslimanat. Po të është për ndonjë gjë, çfarë do lloj kriteri merre? Në bazë të çkafit do të meriton të dikush udhëzimin, do të është përgjigje Abu Talibi. Çka dush merr atë? Por më gjithat nuk u udhëzuat. Dërsa ti nuk e ke pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. As nuk e pas rasti me ndihmuti. Ti si kon kur e kanë për zonë atë. Apo asun as ti. As ke qenë ti asun kur e kanë rrethuar dhe buks i kanë dhënë. S'kemi qenë atje aftë. Jo s'kemi qenë kur ja kanë vendosur mbi kokë në beturinat e deveve, duke u fal, ja kanë gjuhë mbi kokë. Të s'ke qenë mja hje kapëtën. Në gjithë ato zhvillimin asë kemi qenë. Ata kanë qenë. Me që thatë, atyre Allahu Gjallahu Ala u atërgë një rrugë tjetër, për dikun tjetër, si kurse Abu Talibit, e ty edhe mu, Allahu në hapi rrugën e gjenetit. Dhe kjo është begati e madhe. Udhëzimi i Islamit, ardhja në gjami, falja namazit, agjerimi, çdo i badet që e bëjmë, vëllahi nuk është produkt i mendjes tone, e as i aftësis tone, e as i fuqis tone, e as i guximit tënë, e as i pareve tuja, as autoritetit tënë, as dijes tënde, është përzjedhi Allah, të ka dasht, të ka zgjedh, të ka pruqtot. Pik, s'ka kush e masojnë atër. As një spjegim tjetër nuk qëndran, veç e kjo. A e dim pse të ka dasht, unë zdime të ka zu pse, as për vete zdi pëse më ka unë që të ka rikë, zdi! Po ajt ka përzjedhë, ajt ka përzjedhë. Andaj, si do t'ja këthesh përzjedhjen, ajt ka përzjedhë që t'jesh maj mire. E ku jeti me këtë përzjedhje? Ajt ka përzjedhë që t'jesh robin ti t'ka zgjedhë, t'ka zgjedhë në mesin e qindra mireve tjerë, t'ka marrë nga mesin t'yna, ti, po du me konë rubi jema pëtër. Zdi pëse e ka po këta vëllaj, asë vetë zdi. Por e ka po, atë ka pru që tu, e ka po. E qështë ja këthejmë në prapëtë? E atër, me qëfar ja këthejmë të vëllaj? Në halojna me do gjunoj, të mundu mi hjekë, po hjekë ma ato vëllaj, në gretu. Dëshmoje, jo meritën, se su me dëshmon, por reflektojnë me lespaku me përgjësi, në kezgjedh, ta shdi qësh duhet me dhënë mundin i kazu se, ja rab, do të mundona me të regu se, mirë është që kësë gjithë mua, mirë e kaj, a i zbën kjaq, po ti me punë të tuja, kalzoj pak, ngritun këtë shkallë, reflektoj pozitivisht, për këtë përzidhe që të kazë gjithë ty, e se zgjithi agjën e pejgamberi sa ose lotër, a ti i tha ti të tërka, e pse zdi vëllaj, vëllahi nuk di, as pejgamberi sa ose lëmë se kuptaj, Vëshë Allah i tha, inne ke la tehdi me në ahbebte. Këto kuptaje, nuk kam me dashni kjo punë. Dhe murë fundat. Dhe kjo begati e madhe udhëzimit, e mundësi që thua la ilaha illallah, o lëndëruar, a dinë së njëri të në këtë botë, zdinë Allah me thonë, apëton. Zdinë! Wallahi nuk dinë, elhamdulillah me thonë. Jetan, han, pin, flan, gjitha, vdesë, kur gjua ati s'ka honë, elhamdulillah. E ti sërë atë ushtë jetë. A di që ka të monë, elhamdulillah. Ka thonë për nga mërësëm, elhamdulillah, temle ul mizan. Fjala, elhamdulillah, u amush peshoret nesër kur qitën vebrat mu matë. E ty ka thonë, ty po du me më dëtë mu, kam dhurë, elhamdulillah. Po s'jelen Allah, gjithë kam ja përmanan në Allah. E po, s'len. A kështë pasi e fëtimu përmenë ku dhe koftë? Jo, valla, dikun pa mire, ama jo gjithë kun. Oshë degradim, oshë devalvim. Po dhaj s'ka qef gjithë kush mja përmenem në fëmë. E ka përzgjedhë. Ti e nga të përzgjedhurit. Falëndroje për këtë përzgjedhje. Reflekto pozitivisht. Gritu në nivel në kësaj përzgjedhje që Allah të ka zgjedhë thjesht muslimanat.